Përshëndetje shikues të Ekran Kosovës. Kam mbetur më pak se po themi 15 orë që nesër Parlamenti I Kosovës do të mblidhet për të shkarkuar ose për shpërndarë vetveten. Ndoshta hiç më pak se 2 muaj e më shumë Glauk Kanjufca kur ka qenë këtu në studio pa thënë se kjo qeveri dhe ky parlament nuk duhet shpërndahet, por duhet të shkarkohet kjo qeveri. Natyrisht që partia e ti, edhe sot ka majtë një qendrë njëtë, nuk do votojnë shpërbërjen e parlamentit, për asyri se fajsia këti parlamenti është me vogël, ose shumë me vogël se sa të bëmat e qeverisë. Dhe natyrisht aty do nisim, që do bëhet nesër. Dhe do të analizojmë ma shumë se sa do të pysim Glaukën pse kemi një situatë tilë. I kemi parë sot të dy lideret, edhe të PDK-së edhe të lidhës demokratike që në një farë mënyre në nënshkruan atë që I kishin premtuar njëri tjetrin. Natyrisht një ose dy vite më vonë nga ajo që quhej marrveshja me Dellin, por megjithatë ata po shkojnë bashkë në shpërndarjen e parlamentit. Glauk, mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Unë dova pak me u shpjeguar njerëzve se megjithatë kjo gjë ka një histori. Histori për cilën e kemi biseduar në këtë studio. A ka ndryshuar diçka? Ashtu si që them, në fillim, kishim të bënim me një, kur filloj këj mandati qeverisë, e kam fjallën, edhe parlamenti I ri që u konstitua në janart vitit 2011, pas zgjedhjeve dhjetore të vitit 2010, atëherë, faza e parë ishte një krizë e legitimitetit të institucioneve për shkak të manipulimit masiv të votave në atë periud të caktuar kohore, përsa ndodhën zgjedhjet parlamentare. Dhe më pas taj, unë mendoj që në vend që opozita në atë ku ta zgjedhte një form të sfidimit serios të qeveris të cilës I mungon të legitimiteti dhe se cili subjekt opozitar e thoshte këtë, edhe lidhja demokratike edhe alianca për armërinë e Kosovës. Mirë po, ato nuk dakordoheshin që të shkojmë në mënyrë marrë njësore për me sfidu qeverinë asoj kohe dhe e dim që njëra pej partive më të mëdha opozitare përfundojnë marrëveshje me kryeministrin Thaçi. Ju të dy partit, garantuar... të dy partit, nëse ju kujtohet, të I keni quajtur opozitare ose opozit mbrenda opozit. Po mendoj që Partia Demokratike e Kosovës varësisht momenteve të caktuara politike dhe problemeve që I ka pasur në funksionimin e saj, sepse kemi pasur momente të vështira të vendimarrjeve të ndryshme, pej negociata me Serbinë deri te privatizimi I ndërmarrjeve shumë të mëdha publike në Kosovë. Ajo herë ka shfrytzu lidhjen demokratike të Kosovës dhe herë aliancën për armirin e Kosovës për me arrit numrat në kuvend dhe mendoj që kjo ka qenë mënyra se si ka funksionuar qeveria deri sot. A mendoni që I shkon termi shfrytzim dy partive, njëra të cilat e kanë në një farë mënyrë rolin e opozitës? Ne kemi pas thënë bilet që këto herëherë kanë funksionuar si patericë e qeverisë Thaçi, që ajtë mund të ecte, drejt atyre vendimeve që të cilat a I mori, dhe për mendimin tonë, vendimet të cilat janë shumë të dëmshme për Kosovën, ajo për çka do të mbahet mend kjo qeveri, nuk është se historia I regjistron premtimet e kota dhe të thata, historia I regjistron gjërat e vërteta që kanë ndodhur dhe që janë fundamentale për fatin e Kosovës. Do ta regjistroj që në këtë mandat kanë ndodhur negociatat edhe kompromiset themelore me shtetin e Serbisë, që e kanë dëmtuar seriozisht perspektivën e shtetë ndërtimit të ardhshëm të Kosovës, edhe disa është janë privatizuar disa prej asaj që gjithmonë janë konsideruar si potencial I zhvillimit ekonomik të Kosovës. Shau distribucioni I korporatës elektroenergjetike të Kosovës është iniciuar, si që dini, por vetëm ka dështuar tenderi konkret për telekomin e Kosovës dhe duke e parë këtë lakmi të kësaj qeverie dhe ideologjinë e saj privatizohet sa më shpejt që tjetë e mundur dhe sa më lirë, friksohemi që të njëjtin fat po e pret edhe njërin për gjigandve të së kaluarës që është minira e Trepqës. Mirë, Glauk, t'ju pyes konkretisht, këtë refuzim për të votuar nesër kundër shpërbërjes, e keni parimor, apo
nuk jeni përgatitur për zgjedhje. Jo, ka një tendencë që në zgjedhje të shkohet sikur kemi të bëjmë me një qeveri brillante, por kemi të bëjmë në njëjtë kohë me një parlament jo funksional. Prandaj u dashka të shkojmë në zgjedhje sa më shpejt. Bile ky është edhe argumentimi kryesor i kryeministrit sot, me sa e vërejta, në një deklaratë të tij, në të cilën tha se si mund të funksionojë dhe të vazhdojë të kemi një parlament i cili nuk mund ta bëjë Kosovën me ushtri. Kjo mu ka dukur njëra prej propagandave më interesante, por në njëjtën kohë më hipokrite të kryeministrit Thaçi që i kemi dëgjuar deri më tash. Mirë, nëse pyetja konkrete është kështu. Po. Për çka realisht është duke dështuar krijimi forcave të armatosura të Kosovës? Çdo qytetar i Kosovës e din. Edhe ai i cili nuk e shikon politikën fare. Kjo ka dështuar për shkak që një pjesë e koalicionit qeverisës të zotri Thaçit, që janë serbët, cilët janë në koalicion qeverisës me të, nuk po i votojnë forcat e armatosura të Kosovës. Atëherë si mund të si mund të ata s'pi votojnë për këtë arsye apo për faktin? Jo, po pikërisht për këtë fakt, si mund të vazhdohet mandati? Si mund ta gjykosh të gjithë kuvendin e Republikës së Kosovës, kur partitë opozitore të gjitha janë për ta votuar forcën e armatosur të Kosovës, i kanë shprehur qëndrimet e tyre tashmë, dhe të vetmit njerëz që nuk po e votojnë ushtrinë e Kosovës janë pjesë e koalicionit të cilin e qeveri zoti Thaçi. Atëher si mund t'i akuzosh të tjerët, e qartë, kur vetë serbët janë ata. Dhe për çka erdhëm deri këtu, nëse e analizojmë kuptimin konstitucional të fjalës. Jo, a bën vesh një ndërhyrje. Për shkak se kushtetuta e Kosovës është e organizuar mbi principin e shumicës së dy fesh, të ashtu quajtur. Jo, nuk keni kushtetutë. Kush na solli këtë kushtetutë? Vjena. Prej vendorëve e kanë llafën. Kush është trumpetuesi më i madh? Po kryeministri Thaçi është trumpetuesi më i madh. Ai thoshte unë e solla këtë kushtetutë. Unë e shpalla pavarësinë. Dhe tash po i përjetojmë disa prej vendimeve shumë të dëmshme dë viteve të kaluara, cilat po na shfaqen me tërë fuqinë e tyre destruktive. Mirë, atëherë po ju pyes. Jemi peng po, i një pjese të koalicionit qeverisës të zotrit Thaçit. Kështu është e vërtetë. Nëse ju thoni që opozita po thot që nuk duhet janë të gjithë për të votuar forcat armatosura dhe Kosova të bëhet me ushtri, atëherë pse kjo opozit? Po thon pjesa tjetër ku është Alianca dhe Lidha Demokratike e Kosovës, pra pse shkon atëherë në shpërbërën e parlamentit? Po ne kush është ky defekt? Ne nuk jemi për thjesht vetëm shpërbërjen e parlamentit, duke mbetur ndjenja se kemi të bëjmë me një kuvend i cili nuk po i kryen detyrat e veta minimale dhe kështu që do të shkojmë në shpërbërje të kuvendit të Republikës Kosovës. Lëvizja Vendosi prej vitit 2011 e ka artikulu idenë e saj se kjo qeveri ose do të shkarkohet ose do të jep dërheqje. Fillimisht kemi pas dalur me kërkesën për dërheqje, po duke e ditur që kemi të bëjmë me njerëz të papërgjithshëm, të cilët pavarësisht karakterit veprimeve të tyre të dëmshme, nuk e mendojnë së pari interesin shtetëror dhe Kosovën për interesat e tyre personale, atëherë gjithmonë kemi shkuar drejt idesë së krijimit të një emocioni të votbesimit në kuvendin e Kosovës, po për cilin gjithmonë kam pasur dyshim Lidha Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Armërinë e Kosovës. Po betejë ka qenë ndonjëherë banale, kush e nisi pari? Dhe jo substanciale për të rrëzuar qeverinë. Jo gjithaq, por gjithmonë kemi në fillim lëvizave të vendosim i ka ofruar subjekteve tjera opozitare, kjo ka ndodhur në vitin 2011 dhe 2012, idenë që ta krijojmë një front të përbashkët opozitar me ide të qarta. Ku do të mbizotronin çështja e korrupsionit shumë të madh të kësaj qeverie, e dyta negociatat me Serbinë dhe e treta privatizimet e egra. Jo gjithmonë kemi pasur pajtueshmëri për gjitha pikat. Mirë po, pavarësisht si opozit, nëse kemi menduar që Telekomi ta zëm nuk bën të privatizohet për shkak të korrupsionit, si që ka menduar ta zëm Lidha Demokratike e Kosovës, apo për shkak të shkeljes procedurave, që kanë menduar disa prej partive opozitare, apo nuk bënd të privatizohet sepse është aset
i vlefshëm, i cili po të mirë menaxhohej dhe të shfrytëzohej për të mirat publike, do të sillte Kosovës një dividend të majme. Atëherë, pavarësisht kësaj, jemi pajtuar që ta stopojmë privatizimin e PTK-s, ndonëse për arsye të ndryshme. Kështu që opozita, unë mendoj që pavarësisht dallimeve që i kemi pasur në justifikime të karakterit programatik, ka mundur të ndërtonte një front të përbashkët. Një ditë para shpërbërjes, po thoni ka mundur. Prapë ke ka mundur. Kjo ka mundur vazhdimisht. Po si, ka mundur një qeveri mund të jetojë vetëm kur një opozitë nuk është e gatshme për të rrëzuar. Po, është shumë e vërtet. Mirë po, unë mendoj që në mesin e opozitës duhet t'i gjeni, unë mendoj që janë shkollë edhe përgjithësitë. Në momentin kur ne kërkonim, po ju vetë sfidohet opozitë, pozitare të momentin që ne sfidonim dhe po flas për prillin e vitit 2009. Pa. Ishte 2 muaj pas konstituimit dhe betimit të deputatëve kështu me radhë, të konstituimit të Kuvendit të Kosovës. Kur ne thonim që hekuri duhet rrjet sa është i nxehtë, siç thotë fjala e popullit. Pra, dolëm nga disa zgjedhje me legitimitet shumë të cunguar, edhe organizatat ndërkombëtare që ishin e ne më thonin që 38% votave kanë qenë të pasigurta për nga destinacioni i tyre në këto zgjedhje. Kipredi konstatoi se 5000 vete janë marrë me manipulimin aktiv të votës, duke e blerë, duke e orientu, duke stimulu votime familjare, duke shkruar, e kushtëzu, e kështu me radhë. Atëherë, kjo kur thuhet se 38% më nuk ka kuptim as probabiliteti se kush do të fitonte, po të ishte vota objektive. Kështu që ne konsideronim që është momenti për shtatshëm për ta krijuar një veprim të përbashkët. Megjithatë, pikërisht në atë moment, partia më e madhe opozitare, që është Lidhja Demokratike e Kosovës, shkon, bëjnë marrveshje me Thaçin bashkë me zoti Pacullin, edhe del marrveshja për një legitimitet të rehabilitum të qeverisë. E çka mund të bëni në atë rast për shembull lëvizjeve vendosje dhe alianca për armonin? Ta lëshojnë parlamentin. Me ata numra. Ta lëshojnë parlamentin. Po, kjo mund të mos kemi, ishte ideja më e mirë. Nëse kemi ndërgjegje të munguar një pjesë të opozitës. Pse nuk kemi një ndërgjegje të plot të opozitës tjetër? Mos marr pjesë në parlament. Po nuk është se kjo ka vazhduar gjithmonë. Po kryeministri thotë që vetëm atëherë kur është ndjer i mbështetur për shpatulla, në shpatulla për murin, ndonjëherë dhe kur nuk ka pas katja mbaj për shkak të organizimit shumë të fuqishëm të opozitës, e cila ka goditur në një pikë, atëherë gjithmonë e ka shfrytzuar njërin prej subjekteve opozitore. Po unë nuk mendoj që kur e ka shfrytzuar lëvizjen vetëvendosje deri më tash. Po ja u kujtoj pra që në fillim të legitimitetit... A ka faj zoti Thaçi që e ka shfrytzuar apo se të jo, përdor fjalën shfrytëzim sikur um kat. Jo, ndoshta edhe për shkak se të tjerët kanë qenë të gatshëm. Kjo është veç diçka. Mirë, jemi në një pozicion tash glauk që thash ka mbetur vetëm disa orë para po. Asaj që quhet seans për shpërndarjen në parlamentit. Pakush ka menduar se do të ndodhë kjo me një pozitë kaq të dobët, ku vetëm makërëja dhe minoritetin në një farë mënyrë e kanë bajtur këtë qeveri dhe askush s'ka besuar që do të ketë mandat për 3 vjet e gjysë. Atëherë, si do të gjykojnë njerëzit që na po shkojmë në shpërndarje të parlamentit me një pozitë e cila ka qenë e kritikuar dhe ka qenë gati shumë herë e mbështetur për muri. Dhe prapë shkon në zgjedhje të reja ose në zgjedhje të ardhshme me shpërbëmin. E para desha të artikuloj një kritik lidhur me termat. Po. Sepse po thuhet opozitë dopt. Unë mendoj që mbiemri i dopt, sidomos e ka karakterizuar qeverinë dhe jo opozitën. Opozita ndoshta s'ka qenë aq e fortë. Mirë po për dobësi, në kuptimin moral të fjalës, në kuptimin e përgjegjësisë institucionale. Duhet i adresohet qeverisë, sepse të thuash ta reduktosh këtë çështje në një qeveri e cila i ka disa kredite, sepse ka rritur gjithmonë ta manipuloj opozitën, është e shkathët, është e zgjuar. Po mendoj që këtu jemi futur në një rraf shumë të rrezikshëm të rehabilitimit etik të qeverisë.
Unë menoj që je dopt mbi gjitha ka qenë qeveria e Republikës Kosovës. Këto pëllam si të konstatuar, qëfar kuptimin? Mirë qenë. Jo në kuptimin që shka arrit me manipulu me opozitën, po qeveria matët sa e ka mbrojt interesin shtetëror, bëthëm. Po, gjatë këtyre 4 vite. Sa e ka mbrojt interesin shtetëror? Po, gjithashtu shtetëror? Edhe opozita sa e kritikon për atë që se ka mbrojt? Opozita gjithmon ka të drejt të kritikoj. Po. Por, qeveria gjithmon e ka për obligim me mbrojt interesin shtetëror. Dhe unë mendoj që nëse analizojmë qeverinë, Pyetja ime është nëse nuk e mbrojnë interesin shtetëror, nëse një qeveri, në raport me Serbinë, po, zhvillimit ekonomik, po, të Kosovës, atëherë është turp për një qeveri, edhe është e dopt një qeveri, e cila vjen pushtet me një përqindje të njëjtë papunësisë, edhe varfërisë e cila ekziston në Kosovë dhe e përmbyll mandatin e saj qeverisës me po të njëjtën përqindje të varfërisë dhe papunësisë. Çfarë qeveria e shkatët? Atëherë këto saksi që i përmendni. Qeveria e shkatët për të mbetur në pushtet? Po ajo është çështje më shumë megjithatë edhe opozitës. Jo vetëm edhe opozitës. Pas lider botëror, cilët kanë mbetur në pushtet me ka 50 vite. Po. Po ata nuk është se janë lider të mirë. Ndoshta mund të jenë të shkatët, edhe të zot për ta mbajt pushtetin. Mirë, po pushteti karakterizohet edhe duhet ta krahasosh në kuptimin etik të veprimeve që i ka prodhu. Por një qeveri... Në këtë kuptim, kjo qeveri pajton, është e ligë. Unë mënej që është e ligë. Po, pajtom, por nëse një qeveri është e ligë, po, nëse një qeveri ka shkel regullat dhe parimet shtetënore, nëse një qeveri ka bë pun të keqë, i mbetet vetëm opozitës për të argumentuar dhe të arëzëm atë qeveri. Pyetja ime është pse nuk ka pas koordinim për të arëzëmë. Ndo një herë kam dëgjuar pej disa opozitorëve një ide shumë çuditshme. Nuk bënd të shkojmë në mocion të votbesimit, sepse friksohemi që nuk i kemi numrat. Am të regon të objektivisht cilin vend botës opozita i ka numrat ma shumë se pozita. Kjo është gabim logjik, sepse opozita logjikisht është pozit sepse i ka numrat. Për këtë arsye është dhe mocioni votbesimit nuk bëhet kur i kemi ne numrat. Por mocioni i votbesimit bëhet saher që konsiderohet një gabim strategjik që ka ndodh i qeveris, në kuptimin e interesit nacional, zhvillimit ekonomik, ndërmarja ndonjë hapi që konsiderohet prej anës të opozitës si gabim i pafalshëm. Atëherë, konsiderohet që edhe në taborin e opozitës mund të ketë zëra të përgjegjshëm, të vetëdijshëm në fund, të cilët nuk mund ta kapërdin një gabim të tillë të qeverisë dhe ndryshojnë 5 apo 6 zëra në taborin e opozitës dhe e votojnë mocionin për shkarkimin e qeverisë. Po të ndodhte që ne vetëm të rrim duar kryq dhe të analizojmë gjakftoft situatën objektive, atëherë ti kur nuk mundesh merzu qeverinë. A është e vërtetë? Është vërtet. E. Ndonjëherë kemi pas subjekte opozitore të cilat kanë thonë në këtë mënyrë. Jo, sepse është shumë e dëmshme të bëjmë mocion, sepse nuk i kemi numrat objektivisht, sepse qeveria i ka 65 numra, po kjo nuk është mendim opozitar. Atëherë po të ndodhë të kështu, kërkun në bot nuk do të bëjë proces mocioni votbesimi. Se Glauk, se ke argumentuar asë njëherë si sante, që ky model ose mocioni është dashtë bëhet për kritik, për ligësi, për pushtet dop, për gjërat tila. Jo, por mocioni zakonisht opozitarët e mendojnë për të arzuar qeverinë, jo për të argumentuar sa e keq është qeverinë. Po, pikërisht për atë arsye, mirë po, jo, unë këto e kam thënë gjithmonë. Unë e kam thënë që po të preste, se kjo ndodhë në vendet demokratike. Në vendet demokratike, qeveria ta zëm e bën një gabim i cili për interesat nacionale konsiderohet si drastik. Edhe pavarësisht numrave, opozita e organizon mocionin e votbesimit. Ndoshta dyherë dështon, mirë po tretën herë nuk dështon, dhe kalon. Kurse opozitarët tonë gjithmonë e kanë pas logjikën e pushtetit. Cila o logjika e pushtetit? Logjika e numrave objektiv. Logjika e numrave objektiv thëtë, pozita i ka 65 numra, asë njëri pe tyre nuk ndryshon në ndim, dhe po ta qesim ne votbesimin, dështojmë. Kjo është një mentalitet defetist, një mentalitet defanziv, kurse gjithmonë çdo vend demokratik
opozita është ajo e cila kritikon, e cila sulmon, e cila sfidon qeverin. Mirë, a... Kjo është defekti e qartë, po, me gjitha të tymë në botën e opozitës. A mendoni që opozita, ose një pjesë e opozitës, po flasë të për vetëndonës, se këni pas një qëndrim parimorë për fillimin, ka menduar që në një moment të hynë në pushtet, në një moment ketë një zbrastirë ku tjetë pjesë e qeverisë. Dhe kjo ka qenë arsye pse i ka nikë mësionit dhe, po themi kështu, asaj zërit e madhë për ta kritikuar qeverinë ose për ta bërë jo stabile për shkak si shta mungesës së sensit për interesat nacionale. Unë mendoj që në këtë rafsh nuk mund të paragjykoj. Nuk më lejo të paragjykoj nëse për shkak Lidha Demokratike e Kosovës e ka po një shans të mirë për me qenë pjesë e kësaj qeverie, sepse deri tash nuk e ka bërë gjatë këtij mandati. E për mandatin e ardhshëm nuk e di. Nuk jam i sigurt. Mirë po shihen disa shkëndija të afrimeve. Mes të tri subjekteve politike, edhe Partisë Demokratike, edhe Lidhjes Demokratike, edhe Aliancës. Këto përshëndetje përmes gjuhës? Jo, për arsye se, po, kur e artikulojnë pozicionet e tyre politike, secili koalicion është i mundshëm dhe i hapur për mendimin tim. Mirë po, për mendimin tim nuk është një koalicion i mundshëm të zëm i lëvizjes vetëvendosje me partinë pushtet. Lëvizja vetëvendosja veç kërë fitonë zemë. Po ashtu e kemi artikuluar, e kemi artikuluar pozicionin tonë politik që lëvizja vetëvendosje mendon që mbi gjitha për Kosovën do tjetë mirë kur programi politik i lëvizjes vetëvendosje bëhet metod edhe programi shtetëformimit të Kosovës edhe i zhvillimit të Kosovës. Sepse ne i kemi vendosë disa baza programatike që menojnë që e avancojnë për para interesin e shtetërorë të Kosovës në tri shtylla. Shtetin e së drejtës, shtetin social dhe shtetin e zhvillimit. Me qëras ne i parashojmë aty masat. Mirë, po unë mendoj që lëvizja vetëvendosje e ka një dallim me subjektet tjera që unë dua këtu të artikuloj për hertë partë që nuk e kam thonë publikisht. Dhe desha këtu të shudzej rastin e misionin tënë. A mundemi që këtë pjesë të artikulimit të bëjmë një herë mas reklamave, po sa të fillon. Atër shkojmë me reklamave, mbeti me aty ku Glauku, dhe më thënë të artikuloj pjesën ekskluzive të programit vetëvendosjes për shikus të Klan Guzos. Natyrisht, se si duket, po i parashaj dhe zjedhin. Shkojmë me reklamat dhe këthejmë në studio. Këthejmë në studio me Glauk, Konjusën Glauk. Ta ndërpreva për shkak reklama. Po, jo, desha të them kështu, vetëm përpjequ me për cilë argumentin. Po, përpjequ. Kemi pas pej vitit 2001 ndryshime të pushteteve. Në Kosovë, në kuptimin partijak të fjallës. Në fillim të tri subjektet, në bashk, pastaj LDK-AK, pastaj zavëndësimi PDK-AKR, e kështu me ra. Veç, apo të kujtohet... Jo, ka qenë PDK-LDK një. Po, mirë, apo të kujtohet... Në çdo ndryshim të pushtetit, që me ndryshimin e pushtetit, ka ndalë me një hen pa aferat korruptive të pushtetit më hershëm, hetimet mdhaja, dhe daljen pa e keq përdorimeve ekzistuese që i ka bo pushtetit para prak. Çdo parti e cila e zavëncën tjetërën, duke arën pushtet, me këtë rast e mbyllë për brenda edhe qarkun e korupcionit. Dhe nuk del kur gjë. Pushtetet jënë ndru këtu, keqë përdorimet jënë konë të tashme, dhe nuk po del kur gjë. Qka du të thëtë kjo? Dhe bën e krahasimin tashme lëvizjen vetëvendose kur erdhim në Prishtinë. Kur erdhim në Prishtinë, e hapëm kutinë në të cilën ndodhej gjithë shka që ka ndodhën në Prishtinë. Prej vitit 2001. Shpronësimet, krimi organizumë, lidhja e krimit të ndërtimeve me edhe partinë në pushtet, po dhe me lidhjen demokratike të Kosovës. Hapje hetimeve, përfundimin njerëzve të rëndësishëm në hetime, 60 landje në dërgun prokurëri deri tash, për shkak gjetjeve të keqpërdorimeve, që ka ndodhë në Prishtinë, edhe tash, pse kjo ndodhë me lëvizjen vetëvendosje, edhe me subjekte tjera nuk pëndodhë. Për shkak se subjekte tjera politike, në dëmet që ja kam bo Kosovës, edhe në korupcionin e shkaktum, jënë të ndërvarura. Ndërvarura si? Jënë të ndërvarura.
Jo mendoj që bashkjetojnë të dyja? Bashkje, I kanë disa pikprerje. Dhe në momentin për shembull që edhe me një komunë të largët, del një korrupsion I një partije politike, rrezikohet që diçka këtu në qendër të dalë, një afër edhe më e madhe. Kështu që secili ja mbyll korrupsionin secilit. Dhe për çata në Kosovë, ndonë se partit jë ndru, kur nuk e pas mendrimin e pushteteve, se në vendet e korruptuara. Kur ndodhë që vjen një partit tjetër, e cila I thot vetit, unë jam e pa korruptuar. Që shi thojnë këtë gjitha? Kur të zavendësojnë një partit e cila deri në atë ko pas ka qenë e korruptume, pse nuk ja qëtë korupcionin? Krejt që ka bu. Pra, syse, është qështë e jetosis dhe... Realist, a mësë qështë... kemi po në jetime. Edhe prokuroris. Dhe gjo, jetime kemi isa, po për e u dheksit. Isa e qujti shpendametin dhe qeverin e shpendametit si qeveri me gati me rolin e prokurorit. Kjo ishte një përpjekje e gjurë për më mbrojt, kore pa suksesshme. Kurse ashtë më tha që I tha, leheni isën rahat punoni për Prishtinë. Nuk është prokuror, shpendi as komuna e Prishtinës as as kush. Po disa gjetje që I ke, I fëtën organet e hetuesis dhe prokurini. Shpendi as nuk është duke e dënu kërkën, as nuk është duke e hetu kërkën. A I po thëtë, kure kemi marrë një pushtet caktuar, çështja e parë që duhet të bëhet, por që se ka bërë as kush deri tash, as një subjekt politik, është konstatimi kriminal I gjendjes. Nëse është kriminal... Pse nuk po thu konstatimi I gjendjes, nëse është kriminal? Tash u përmirësove. Nëse është kriminal... Jo, e thasë... Amu jo, po thëmë post festum... Konstatimi sepse... kriminal I gjendjes. Jo, po thëmë post festum, sepse dole I tjetë kriminal. A dole I tjetë kriminal? A ne nuk e dim. Prokurori janë s'ka vërtetuar deri më tash. Pedim tashmë janë faktet e qarta të shpërdorimeve masive ku lidhet edhe PDK-ja edhe LDK-ja në Prishtinë. Po që t'i kthejmë argumentet edhe linjës po. Në cilën e trasova. Tash kjo do thotë që merreni me mend ashtu në nivel të Prishtinës siç ka ndodhur, dërgimi I 60 rasteve në prokurori të keq përdorime dhe hapja e kutis të korrupsionit për me tregu që ka ndodhur, të njëjtën gjë lëvizjave të vendosje do të bënte edhe me Kosovën përgjithsi, po të vinte në pushtet. Nuk do të akusente asë kënd, sepse nuk I ka bërgj kërkujt. Dhe në këtë kuptim, për qytetarët e Kosovës do të ishte edhe kurreshtje shumë e madhe. Çka pas ka ndodhur me Kosovën deri më tash, me tenderat, kush sa përqindje ka marrë, si janë bërë privatizimet e egra, kush sa ka marrë, lëvizjave të vendosje do t'i hapte krejt këtu, krejt letrat do t'i qelke. Dhe ky është edhe një interes më shumë I popullit Kosovës, pse do të me arë në qeverisje lëvizjave të vendosje. Në më dhe këtë kjo parantezë, kjo zhvillim I gjithë kësaj që the, e përfundoj me një fjali. Jepnë një pushtetin që të tregojmë të vërtetin. Këto do më thëmë? Po, sepse e vërteta, mendoj që do të varrosej, po të fitonin subjektet tjera politike. Mirë, ju e niset me lidhën demokratike. Ata thonë, ne kemi faktet korupcionit. Kjo qeveri është e korruptu, apozita. Dhe ta zëmë që e zëvendësojnë partin pushtet. Nuk ndodhin hetimet, mbyllen qështjet dhe vazhdojnë avazi vjetër. Me lëvizin vetë vendosi ju premtoj që Me garancit plot nuk do të ndodhë të kjo. Nuk e dyshoj. Kërejt do të qeleshin letrat. Nuk e dyshoj. Shumë me interes të malë për popullin e Kosovës. Nuk e dyshoj. Shumë me interes të malë. Por me gjitha të interesimi I juaj për të hapur gjitha letrat. Po. E te I kalon ato piken politike për çka vini në pushtet. Cëla është pika politike për çka vini në pushtet? Do me thonë, ju vini për qeveris, ju për të hetu. Jo, nuk vini për të hetu. Po, ju ti e merë një pushtet caktuar në dorë. Natyrisht. Dhe, nëse ka pasur korrupsion... Ju vetëm ja lëni të drejtën hetuze dhe prokurore me hetu për gjërat. Nëse, nuk e bëni rolin e hetuze. Nëse ka pasur korrupsion të madh në pushtet, pretendohet që ka pasur. Disa prej rasteve tregojnë me fakte konkrete që ka pasur. E ki listën e rasteve që ka pasur. Vetëm I thu hetuesisë dhe prokurorit. Ju lutem. Dhe tash. Ju lutem. Kjo është njëjtë sikur a e ke pasur në rastin e ngjarjeve të krimit. Policia e vendos një falshiriti, mos prekni asgjë. Ky është vendi I krimit. Apo kupton? Ju konstatoni. Nëse ti fillon me prek, pa e konstatu gjendjen e krimit aty, edhe ky konsiderohet krim. Lëvizjave të vendosje çka ka bë? Lëvizjave të vendosje. Lëvizjave të vendosje. Jo, mirë. Kur e ka marr pushtetin thot, çart, çart po. I fton
prokurorin edhe hetuesin edhe ata thuin, kjo është vendi krimit, mos prek. Konstatohen rastet dhe pastaj ka fillu qeverisja. Ekziston një bindje, ekziston një bindje, Glaukse, e ke njës këtë, nëse unë nuk mund të që hetuesi, po këtë betej me lidhën demokratike, për asyse e dini që ajo parti ka vota fluide. Dhe ju dëshironi që s'paku të eliminoni nga skena politike lidhën demokratike, pastaj të drejtoni ka ajo parti e cila e ka pushtetin. Jo, nëse shikon pej 2010-ës, apo dhe maheret, ne shumë pak jemi morë me lidhën demokratikit Kosovës. Po, tash pa mire. Problemi ka qenë, kryeministri thot që është kryeministr pej vitit 2008, apo? Si, jo, prej se keni marë pushtetin, pa mire me lidhën demokratike. Me lidhën demokratike, ndoshta e ke rastin për shkak se është zëvendësu pushtetin Prishtinë, ata kanë qeveris me Prishtinën, ata shpodalin lëndë e gatshme për hetim edhe për prokurori, të cilat ne po kemi guximin për kundër tjerëve mi dërgu në institucionet e prokurorisë. Glauk se ta eliminojmë, po, ta eliminojmë mirë po, pej vitit, pej vitit, keni ma lehtë, pej kur jemi parlament, pa. Na 90% rasteve jemi marrë me Partinë Demokratike të Kosovës, e cila ka qenë problemi i vërtit i Kosovës, edhe me lidhjen demokratike, aty ku lidha demokratike e ka meritu, me marrë kritikën e vetë. Mirë po kjo ka qenë nështë 5% e kohës tonë, apo 10% e kohës tonë. Po ju betohem që jo ma shumë. Sepse lidhja demokratike e Kosovës duke qenë opozit, nuk ka qenë problemi kryesor i Kosovës. Problemi kryesor ka qenë partia në pushtet. Ajo i ka organizu negociatat me Serbinë. Ajo i ka organizu privatizimet e egra. Ajo e bëri korupcionin këtu. Mirë. E kështu po... me radhë. Dhe tash, të thuash që lidhja demokratike, të mirësh me lidhjen demokratike të Kosovës, ka qenë e palogjekshme gjatë kësaj kohë. E një marë. Jemi marë atë sa e ka meritu. Mirë po shumë fesh më pak se sa me Partinë Demokratike të Kosovës. Pushteti i Prishtinës është kogja i fort. Ka e të spogu 30% të pushtetit përgjithë kjo. Po të ishim Prizren, ta zëmë, po të ishim Prizren, do të kishim dërgu me 10 lënd prokurorisë Prizren. Dhe ju do të thënit pse e keni vëmendjen vetëm të PDK-ja. Po duat të them që kjo është kontekstuale. Është Prishtina që ka qenë LDK-ja, o zavëndësu me lëvizjen vetëvendosja dhe tash ne nuk mund të mbyllim sytë. Po kjo po duket ndoshta se një farë fushate kundër lidhjes demokratike. Jo, nuk po duket, po nuk është e tillë. Është një lloj strategjie që nuk është e tillë. Ta eliminoni një parti politike që është më e madhe ku ka vota më fluide dhe të drejtoni pastaj te pushteti qendror ku është Partia Demokratike. Kjo është një farë logjike që vjen. Ne tash sapo e shoh jemi duke i bërë paralelisht atë sapo mundemi. Mirë po, me Partinë Demokratike të Kosovës, do të merreshim sidomos dhe do të zbulonim të vërtetën për ta. Edhe do t'ja servonim opinionit publik, edhe popullit të Kosovës këtë vërtetë, po të ishte në pyetje qeveria. Tenderat, këtu gjëra i kanë bo ministrit. Tenderat do i bëni dhe jo. Tenderat do i bëjmë edhe ne, po shikoni se si po bëjmë tenderat tash në Prishtinë. I ketë ftuar të gjithë, në njërë publike, krejtë shoqërinë civile. Po nuk është pushtet shoqëria civile. Jo, jo, pushtet, media, juve, media. Po pse keni atë kompleks? 30 media. Ju funksiononi me analizë. Krejtë qytetarët e Kosovës, ku të bëhë. Nuk ju kanë vënë votën qytetarit Glauk, për me thirë media dhe shoqëri civile. Ti nuk i qasë e mërën prokurim të shëbojnë ministrit e caktume për të ndërë, edhe komunat. Prandaj do qeveria prandaj duhet forcuar rendin e ligjit. Këtë hapura. Prandaj duhet forcuar rendin e ligjit. Pjesë këtë shoqëria. Kërkush zgjuzon me vjedhjen këtë shoqëri? I merr votat Glauk për me qeverisë. Dhe kur e merr votën për me qeverisë, nuk e thirr shoqërinë civile dhe mediat, hajde shikojeni këtë tendencë. Ajo është ndërgjegje munguar realisht ose pasigurimi qeverisë. Ku pushteti ka motiv që publikimin e prokurimin e paros me mojtë mshefun, aty është një motiv i ligjit. Pra ndaj ekziston rendi dhe ligji dhe drejtësia e cila e kontrolon atë. Nuk është se më përëndim këto funksionojnë për shkak se pushtetarët jënë vetë vetiju të moral shumë. Naturisht. Po për shkak që transparenca o radikale. Për që ta funksionon përëndim. Jo, për të prak... Se me mbyllë transparencën edhe në shtetet demokratike, edhe ku jënë më të zhvillumet, milion pushtetarët bëni jo që ka të dëni me paron publike, edhe nuk ju këqyrë kërkush, nuk ju këqyrin mediat, nuk ju këqyrë shoqëria civile, nuk ju mbi këqyrë askush, apo mendon ti që edhe në perëndim do të kishin qenë pushtetarët e moralshëm? Edhe sot do të ishin korruptuar. Edhe sot do të ishin korruptuar. Po janë të kontrolluar. A në Kosovë ka qenë fshehur gjithçka?
Mendoj në Kosovë këtu, mendoj që s'ka funksionuar ligji. Ka pas manipulime në për tendera të tashme. S'ka funksionuar ligji, edhe s'ka funksionuar transparenca. Mirë, Devizave të vendosje e ka një koncept. Thot transparenca radikale. Transparenca duhet me qenë radikale. Në një publikim që e ka financu edhe ka publiku forumi 2015. A e ke lexu? Po. A ty thot, e vetëmja Levizave të vendosje, ne ka dhonë kontën e bankës. Që, apo do me hi në bankë të vetë vendosjes, që e kontë, ja? Këqëre sa pare i kim, këqëri ku piqojmë, kjo modeli që shti e instalon transparencën radikale financiare mas pari në borrin tënë. E pas taj prej o borrit tënë, e zhvendos në shtetin e Kosovës. Qka bujnë subjektet tjera? Që shikan ata parët në përdur, me miliona. Sa para shpenzojnë në fushata zgjedhore. E në kontët të parti zyrtare, i deklarojnë 20.000 euro. Jo ma shumë, e ka një shpërputhje të mërshme me sa kushtojnë fushatave, edhe që shë arsuetojnë paran, pastaj prej o borrit të tyre, që shë nuk funksionën mirë, e zhvendosin si model qeveresës... Po së është qështje e forumit 2015? Jo, veç pak. Po nuk është kjo qështje. Jo, nuk është qështje. Kjo është e prokurorëve dhe jetuzve. Kjo është e vërtet. Po që të vërtet dhe është të vërtet. Po nuk mundet shoqëria civile me marë rolin e prokurorit. Asë jetuzve. Asë një qeveri nuk mundet me qenë transparente. Shoqëria civile pe bën një raport hullumtus, se aja me investigime, me mirët me hullumtime, gazetari hullumtuse, duam ta hullumtojmë se sa transparente janë burimet e brendshme financiare të subjekteve politike, duke filluar pej donacioneve deri te fushatat zgjedhore, sa shumë shpenzojnë. Në vizave të vendosje, ta jep konton e bankës, urdhno, jemi transparent, nëse jeni tu e bu raportin, për hulumtimet juaja, jemi të hapër. Dhe jeni sigur që jeni të hapër? Jemi të hapër. A po dënë me hi edhe ti? Jo, nuk hi. E po. Po në mëjme të bëtë dy pyrit që sinit hapër. Me në investigim, mujna me të pajis, me gjitha raportet si parti politike, a këni marë kesh në njëherë? Në një donacion? Kesh? Po. Nuk besaj. A je sigur? Nëse kjo ka ndodh me që rast ne talëshojmë vërtetimin që të je para si donator, ato janë përputhje me mënyrën se si në vetëvendosje mund është me dhonë pare, për levizin vetëvendosje, edhe ty mund është me dhonë pare. Po se e këni barë kesh pare? Mund është me dhonë 1.000 euro. Mund është me dhonë 1.000 euro vetëvendosjes. Vetëvendosja talëshën vërtetimin financiar. Ti e mban ato si dokument që i ke dhonë vetëvendosjes. Vetëvendosja e bën një për veti, një për ty. Nuk dyshoj në etikën e vetëvendosjes, Glauk. Ta kom thonë edhe privatisht edhe publikisht. Gjithmonë e partipër... Ja, i ke pa subjektet politike. A kushtën 1 milion euro fushatë atyre? A kushtën 500.000 euro fushatë atyre? Kushtën. Sa në shpërputhja jo me... Pra, nda jetusia edhe prokuroria do të vije. Po, ju keni pikën e po randin dhe ligjit. Randin dhe ligjit është ajo që e determinon suksesin e një qeverisje. Nëse jap një dur të lira. Në momentin kur ata bashkjetojnë me politikin, e kanë këto probleme. Dhe këto probleme i zgjedhë vetëm një qeverisje me etik maksimal. Edhe unë përshpresoj që shikus të kanë dëgju sot, edhe... Tohën që një qeverisje me etik maksimale, të cilën nuk e kemi parë dhe rritash në Kosovë. Glauk, është gjithë më gënaqësi me bisedu me ty. Faleminderit që ishte në zonë. Faleminderit.